duat them me keqardhje, por ndoshta edhe me një kënaqësi them që planet e ndërhyrjes djeshme në orët e para të mëngjesit nuk u realizuan dot. Më vjen keq për gjithë ata punonjës bashkie të cilët e kaluan natën në zyrat e bashkisë apo në përcepat e rrugëve apo dhe në zyrat e ndërmarrjeve duke pritur momentin për të hyrë, por kjo qendresë sotshme, e cila nuk është asgjë tjetër, dhe është gjëja më e paktat për të ndëtur sy hapur dhe për të mos lejuar dhunimin e kësaj godine, të kësaj godine e cila i rezistoi tërmeteve më të fuqishme që ka parë Shqipëria në 100 vite, sigurisht që do t'i rezistoi me stoicizmin e saj përballë kufomave politike si puna e Edi Ramës. Ajo që dua të theksoj është që kjo qendresë do të vazhdoj, do të jetë e përnatshme në mënyrë të tillë që asnjërit nuk duhet të shkojë në mendje që të gjej momentet si skufa, si falsifikator, si njerëz që kanë frikë të përballen me të vërtetën, të vazhdojnë dhe të bëjnë gjëra të fsheta ashtu siç bën dhe vendimin e palishëm që e firmosën në mënyrë të palishme dhe duke falsifikuar një mbledhje Këshilli Bashkiak e cila nuk ka ndodhur. Mendoj që përsëri, ashtu siç ndejtën qytetarët e Tiranës dhe artistët sy hapur në këto dy net, duke i zgjatur jetën këtij teatri edhe dy net të tjera më shumë përballë vendimit të palishëm të një grupi kriminal, mendoj që edhe SPAK-u dhe drejtësia të mbajë sy të hapur dhe të vrapojë sa më shpejt për të zbardhur dhe për të vendosur përpara përgjegjësisë ata njerëz të cilët nëpërmjet shkeljes ligjit, nëpërmjet falsifikimit, nëpërmjet deformimit dhe manipulimit të opinionit publik të dalin përpara përgjegjësisë dhe të çlirohet një herë për gjithmonë dhe të zgjidhet ky ngërç të cilin e ka krijuar Edi Rama me grupet e tij kriminale dhe për të lejuar qytetarët e Tiranës dhe të gjithë shqiptarët që të vazhdojnë jetën e qetë në mënyrë të tillë për të rimëkëmbur ekonominë shqiptare, sepse pandemia, kriza politike që ka krijuar Edi Rama në vend, e ka rënuar ekonominë e shqiptarëve. Shqiptarët sot e ndjejnë çdo ditë dhe më shumë varfëri në tryezat e tyre, në familjet e tyre, në xhepat e tyre, sepse ajo që dua të them dhe që theksoj, mjafton që të merremi vetëm me studentët, të cilët vinë nga rrethet, paratë që ata kanë humbur në shtëpitë e tyre me qira, paratë që ata duhet paguajnë për vitet e tyre shkollore, e kështu me radhë janë dëme shumë të mëdha që ndodhin në xhepat e studentëve dhe në xhepat e familjeve studentëve. Mos harojnë që janë mbi 20 ca mijë student të cilët kanë një lloj kostoje të tillë. Ata student që kanë këto probleme, artist të cilët qëndrojnë këtu, qytetar të cilët qëndrojnë këtu, biznese që kanë mbyllur bizneset e tyre, qytetar që kanë humbur vendet e tyre të punës e kështu gjitha me radhë. Prandaj, pavarësisht se ne ishim një grup modest që qëndruam brëmë gjithë natën, ishte një gjëndje e qetë, relativisht e qetë, nuk patëm asë një lojë problemi, por sigurisht që kjo qëndrezë do të vazhdoj e përnatshme. Zënja Kryemadhi, ju komunikuat se gjatë mbrëmjes së djeshme, teksa ju qëndroni së bashku me mbështetësit të Lëvizje Socialiste për Integrim, ka pasur tentativa për ndërhyrje. Konkretisht, çfarë ka ndodhur? A kanë tentuar që t'ju largonin, t'ju komunikonin që t'largoheshit dhe të ndërhynin? Jo, nuk kanë tentuar, kanë pasur besimin që ne mund t'largoheshim nga obori të teatrit. Punojësit e bashkisë kanë qenë gjithë në një gatishmëri të plotë. Ne kemi parë, sepse normalisht të lëviznim rreth sheshit, hyrjet dhe daljet në godinën e bashkisë së Tiranës, të cilët ishin kryesisht në ato të çfarë njohim dhe ne, apo njerëzit punonjës të ndërmarjeve të bashkisë, të cilët kanë qenë në një gatishmëri dhe rreth orës 4:30-5 të mëngjesit që e kuptuan që asnjëri nga ne nuk do të lëvizte nga sheshi, ata pastaj u larguan. Për sa kohë do të vijojë kjo rezistencë? Ju së bashku me Partinë Demokratike do të jeni çdo natë me grupe në shesh për të ardhur në ndihmë edhe mbështetësve të teatrit? Nuk do të jemi vetëm ne dhe Partia Demokratike, do të jenë të gjithë faktorët politik dhe jo politik. Kishte edhe nga shoqëria civile, të cilët qëndruan këtu, kishte po ashtu dhe shumë artistë që ishin pjesë e dëzhunit, po themi, kjo do të jetë e organizuar me të gjitha grupet
e shoqatave dhe të partive politike të frontit opozitar, por dhe të qytetarve të cilët janë përfshirë në aleancën për mbrojtjen e teatrit. Megjithatë, unë nuk kam autoritetin që të flas në emër të tyre. Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka grupin e punës, të cilët është i përbër nga vetë artistët dhe nga vetë vullnetarët dhe përfaqësuesit dhe aktivistët e shoqërisë civile, të cilët janë ata që kanë bërë një agent të gjithë organizimit të ditës edhe të strategjisë mbrojtjes. Edhe një pyetje të fundit, a besoni se do të triumfoj kauza e teatrit kombëtar, kryesisht atyre mbështetësve të cilët kanë më shumë se 2 vite që ndodhen në shesh, se do duhet kujtojmë se pak muaj më parë, pas protestave të vazhdueshme, shtëpitë e Astirit tashmë pjesa më e madhe e tyre janë të shëmbura? Ju sqaroj, unë kam sqaruar edhe dje, po e sqaroj përsëri. Kauza e UNAZ-s re nuk dështoj. Përkundrazi, ju keni haruar të kujtoni që Bashkia e Tiranës me Drejtorinë e Përgjithshme të Rrugëve njollosën me kryqin nazist, apo jo? Me kryqin e etiketimit të racizmit që mbahet më në të gjithë njerëzimin 960 godina. Dhe sot janë prishur vetëm 16 godina, të cilat kanë marë dëmshpërblimin dhe janë rreth rrotullimit të sheshit Shqiponia, dhe disa godina të pjesshme, prerje të pjesshme të godinave që kanë të bëjnë me zjerimin e rrugës së UNAZ-s. Pra, ai projekt që dhe vetë banorët e kanë ditur dhe pjesa më e madhe e tyre kanë marë kompensimin financiar. Për ato disa familje të cilat kanë qenë të palegalizuara, sigurisht që janë në procese gjyqësore, ku kanë fituar shkallën e parë, por për shkak të pandemisë nuk janë akoma dhe për shkak të dosjeve të shumta që kanë gjykatat e apelit, janë në një radhë të gjatë, të cilën ne kemi ndjekur, sepse nuk kemi ndjekur thjesht politikisht dhe deklarata politike në çështjen e UNAZ-s së re, ne kemi ndjekur hap pas hapi gjithë problematikën që ka të bëjë jo vetëm me korrupsionin e 30 milionë eurove të projektit UNAZ-s re, por kemi ndjekur edhe ndihmën për shumë familjar apo individ të cilët nuk arinin dot që të merrnin kompensimin sipas çmimeve të tregut, që normalisht siç ndodh në çdo vend demokratik, që, kështu që unë nuk e shikoj ashtu, ajo shikohet thjesht si një propagandë që kryetari i bashkisë mundohet t'ju a rekomandoj njerëzve për t'treguar që historia e UNAZ-s re është një histori suksesi e tij. Përkundrazi, historia e UNAZ-s re është një histori korrupsioni, ku një rrugë 2 kilometra donin ta bënin me 30 milion euro, dhe tjetra është historia e dështimit të tyre dhe historia e makabritetit politik ose edhe njerëzor, se si një bashki dhe se si një qeveri shkatron 960 shtëpi banimi dhe nxjerr në rrugë mbi 1000 familje për arsye sepse do të ndërtoj pallate në bashkëpunim me disa deputet dhe ministrat të qeverisë saj. Kështu që mendoj që faza e parë e protestës UNAZ-s re e ka arritur qëllimin, duke mos lejuar spostimin në shtratit lanës, pra që prishte shumë shtëpi, dhe duke mos lejuar, nëse e bani mend se kishte zgjerimin e rrugës nga ana e 21-shit, pra nga ana e 21 dhjetorit, për ta zgjeruar rrugën me 70 metra gjerësi, kur në fakt sot aktualisht nuk kanë ndodhur ky proces. Edhe pse korrupsioni vazhdon aty dhe prokuroria akoma nuk ka asnjë mas. Zonja Kurema dhe zoti Basha qëndroi në teatr deri në orën 1 të mbrëmjes, ndërsa ju qëndruat deri në mëngjes. Po sonte kush do ta ketë radhën për të qëndruar pranë artistëve? Në fakt mbledhja bëhet diku rreth orës 10, kur mblidhen që të gjithë përfaqësuesit e strukturave. Për ne Lëvizja Socialiste për Integrim është Kedi Mehmetaj, ajo që e ka ndjekur gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë periudhës të rezistencës teatrit, kështu që ajo ka qenë përfaqësuesja. Ajo është personi që komunikon bashkë me sekretarin e përgjithshëm Endrit Brahim Llarin, të cilët kanë pjesën e tyre dhe do të shikojmë se sot kush do të jetë. Unë nuk e kam të qartë, që të jem e sinqert, sigurisht që do të vi dhe vetë përsëri nga darka, ndoshta nuk do të jem për të gjithë fazën, pra nuk jam përgjegjëse e turnit që të mbaj përgjegjësim, por normalisht që të gjithë jemi në gatishmëri të plot me telefonat ke koka për çdo moment ose për çdo lajthitje të momentit që mund të vi nga qeveria.
Faleminderit. Faleminderit dhe juve.